Marja e ilaçeve pa rekomandimin e mjekut vijon të jetë në trend në Shqipëri. Sipas studimit të fundit, 1/3 e shqiptarve vijon të shkojnë në farmaci dhe të marrin antibiotik pa recetën e mjekut. Të dhënat janë konkluduar nga një anketim të bërë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë në 14 vende në Europë, ku ishte e përfshirë Shqipëria, vendet e Ballkanit Perëndimor dhe Turqia. Në farmacitë tona është ndaluar me ligj shitja antibiotikëve pa recetën e mjekut, por me sa duket edhe pse nuk lejohet, qytetarët e anketë kanë treguar se kanë marr antibiotik. Po përdesa nuk diti se çfarë ke, çish merrën do ilaçe pa kontroll. Asnjë gabim më i madh. Tani varet se si është ajo halli i tjetrit. Se të bësh vizitat, të bësh ato dalësh rrugë të bësh gjëra, ai ka më të kollajtë ka të vekë në farmaci jetë, konsultohet me ata. Tani defekti është i farmacistëve, nuk është. Ne shqiptarët marrim edhe antibiotik për viroza të zakonshme, ndërkohë që mjekët thonë që nuk bëjnë efekt. Tani antibiotiku është përftohet për gjana, por varet se si e vlerëson. Tani në aspirinë, në diçka, në paracetamol do ta marrim. Çfarë të bëjmë? Ne po i marrim se kemi nevojë. Ato rriten për ditë. Ne s'kemi çfarë të themi më. Ive shumë negative. Se e përcakton ai se çfarë nevoje ke ti. Por ne vazhdojmë edhe marrim pavarësisht. Ato që marrin bëjnë gabim. Unë për vete nuk marr asnjëherë. E dëmshëm është. Po pse vazhdojmë ne gjithmonë shqiptarët të thyejmë? Po atë kulturë kemi. Atë kulturë kemi, ne jemi shqiptarë mi gjithë. Edhe për specialistët është e patolerueshme përdorimi antibiotikëve pa kritere, të thonë se edukimi duhet të nisë nga shumë halka. Se ne fitojmë rezistencë edhe në rastet kur kemi gjendje virale, përdorimi pa kritere tyre është hapi i parë dhe i rëndësishëm që duhet parandaluar. Pra ta kemi parim që për së pari duhet të drejtojnë tek mjeku, pastaj të përdorin antibiotikët, të din si të përdorin çajra të ndryshëm, pa shkuar ke antibiotiku. Duhet kemi edukim të mirë të mjekut, që jo direkt përdoret antibiotiku, por të bëhet testi rezistencës antimikrobike. Të kemi gjithashtu dhe një ndërgjegjësim të farmacistit që jo çdo kujt mund t'i japi antibiotik kur shkon tek banaku i farmacisë. Sondazhi përfshiu 8221 persona dhe gjysma e tyre raportoi se kishte marrë antibiotik oral në 12 muajt e fundit. Më konkretisht e kanë marrë për ftoja apo për simptomat e ngjashme me gripin, për dhimbje fyti dhe për koll. Kjo ka alarmuar Organizatën Botërore të Shëndetësisë pasi këto simptoma më së shumti shkaktohen nga viruse për të cilët antibiotikët nuk japin efekt.